Lumbard? Ju nida me thonë drejtën, mos i qikesh jashtë pak e poshtë butën e jashtme dhe familjarët. Mos trego gjatë brenda. Jo, jo, lirisht mundi me shtyr Big Brother një 3 muaj mu këtu më keni. Okej, rregull. Edhe publikën për ndëgjojnë, bje shumë mirë. Ja, dhe zëmë. Nina Krenari, Nida. O, Lumbard, ti e shprehë dëshirën për ta shtyrë edhe 3 muaj, tha? Po, i tashtë... Po, të pyësim edhe ata 3 tjere, ta janë gati, se ne gati jemi. Unë dërkoj që ne lumë Lumbardin, këtë shojmë nga shpia. Nëse thëtë vlajë madhë, nëse thëtë vlajë madhë, rrinë edhe 3 muaj, rrinë. A, rrinë? Me njëre, jëmë gati. Jo, Nida, kishim një diskutim të vogël dje ndarkt dhe o maj gjumit, edhe po thonim sigur të rinim edhe 6 muaj. Qa do ndodhe? Unë thash direkt marri marrë, më thërë se këtu nuk ja dilet. Mirta, një pyetje, këto 3 muaj që doni të shtoni, doni të rini vetëm ju, apo doni dhe banorë të rinë? Gjithë! Jo, vetëm ne, qa do bëjmë ne rifemi me njën i tjetër. O bet me të gjitha? Marri marrë mët. Ja, ja, mi e janë. Kikë se ka arëmë. Unë, Jonita, unë bezoj në akotën me ne këtu edhe një 3 muaj e hongri mishin e njën i tjetër. Ju tha të dje që bëjmë i motër e vlamos, ha fusë i kotash. Po, e mas darkës finalistëve e posh. Po, mas darkës e kuptu. Ska ne që më kuptu këtu. Edhe do një, edhe thoni, do rifemi, nuk e di do me thënë. Por në fund ditës këta jeni ju, dhe ndajni ka ishtë mirë.